Ojeta, kam një kërkesë të fundit. Do në ta lash paka të pjatën tënde. Hatë, se je bërë shumë bravo. Ndjelave edhe pjatën e qenit, daj. Ta e kështë e mbra njësë. Po të shqyve të kështë në vitë, zemë më gëllë. Jo, këte do lash ti, zemë, se kam qysh dje që përpunoj. Edhe mu më jam do të shpoj. Daj, fshiva gjithë shpinë. Shko. Du të shoh video, du të haja kullore, tani, e kam drejtë. Ha, kullore, e pas taj laje. E mos ma caro nervat. Atere nuk shkojnë fidenza. Atere do të marrë leket nga portofoli. Qëtë ishme? E, shko. 2000 years later. Nuk do t'laj pjata, ma. Hyll bote je. Në gëmë, në sejtë, në gëmë. Ah, që kanë gëmë. Nuk ka gjëmë romantike në botë se kur burit t'lanenët. Gjëja me e bukur në botë. Jo, kur t'jep leket, të është ma romantik burit. Jo, jo, me enët ma mirë. Me enët ma mirë. Këtë që bënë këtu, kjo këtë. Lëpin derën, këmbët e robëve. Qa të dushti? Qa të e? Ja, për të regoj Milon që lëpin derën, këmbët e robëve. E, se më flitë, e? Ik, ik, ik. Mirë mëngjes, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela, edhe sot po shkoj të hargjoj lek të Klajdit. Jo, timet sot. Shqyqyr, hargjoj qik tënde se mram plovët nga stresi. Po bej shagatit, pas taj doj të regoj outfit of the day, dhe i them Klajdi, të mbaj kamerën kjo të regoj. Edhe Klajdi më tha që dhe kishtë ndërtuar një palat, më për para se sa të bej shon gati. Që nuk është e vërtet, që metafor... Koti, ja? Metafor dhe me thajnë që exageru me diri në atë pikë që nuk kam e. Se orë u bëra gati? Që thava flokët i rrugullova edhe i lëve edhe u bëra u vesha. Gati 2 orë. Një orë e gjysë, e? Ja fillove me kësaj që orë e në cak. Thash gati 2 orë. Një orë e gjysë, nuk ishte gati 2 orë. Thash gati 2 orë. Po kur kalon, si me tha, një orë e 35 i bje gati 2 orë. Po i bje 2 orë direkt. Jo gati, po 2 orë direkt i bje. Edhe, pranda i nuk e kam bërë outfit o dhe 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 Se shifë kushtajnë veç 38 euro. A, vetëm, vetëm. Shikon? Shikon sa të bukura janë, shikon me gjitha. I gëzosh, zemra, dhe blesh vetë? Po.
Argi Marins, që kanë mandetet e tyre serioze. Shikoni këtu parajsën tim, shikoni që është parajsa e tij. Do të jetoj te ky dyqan. Do të jetoj këtu. Ne edhe morëm kafe. Kja është çokolata ime. Më dhe për çokolatë. Mas pa mua muatë e maqjatë. Jo, ti deshe kafe. E maqjatë. Këtëra poshtërësirë është të karën të lega dhe sot. Nuk është e vërtet. Tani po ju themi publikisht që Angela marovi budgetin e vet, që deri në 10 orë s'ka problem. Deri për 7 vjet, po. 7 vjet e fundit s'ka problem. S'ka problem. Po. Po, kaq është. Na lër ta pimë të kafën rehat o bëre dhe jot. Ua, sa e bukur kjo kafë. Ja. Për pje dhe unë të imen. Këto janë çokolatat e mia të preferuara. Kjo marka, vendor. Edhe kjo e kuqe është ajo që më pëlqen shumë me gjithë. Edhe çokoladat me temia preferuara janë ato kupton që kushtojnë 10 cent në Shqipëri. E prisja. Mund të më marrësh pak çantat, buri? Ky është bur për zotin. Ecë prapë. Edhe hyrëm ditë e po dalëm pak a shumë natë. Mbas dite, që këtu. Edhe, nxërëm edhe Mila, nuk themëm edhe është momenti i holit. Dhe mora, këto kuqit Nike. Kushtonin 38 euro. Edhe janë këto të bardhat këtu. Që shkojnë me të gjitha i gjerat. Me gjitha robat edhe prandaj mora, se desha një palë Stan Smith Adidas, që është kjo stili. Po kushtojnë 100 euro. Edhe pas këto 38 e thash, për mua janë një lloj, mjaft tonë, kanë atletet bardha, shkojnë me çdo gjë. Mora këtë çokoladën te lindor kur pim kafe, e cila shkrir krejt, do të më fut frigorifer urgjentisht. Edhe mora te la perla. E gjëra femrës tani, ja, barë. Nuk kemi nevojë të shohim më tepër, ranë të gjitha. Edhe mora edhe të Calvin Klein gjëra të tjera femrash, që asë këto nuk është nevoja t'i tregojmë tamam, po ja, kështu gjëra femrës. Kaq, mora. Klajdi nuk mori asje, se ka marrë bol. Ke marrë bol! Qa kuptove tani? Më falë, qërë kuptove? Edhe... Sa është ora 10? Do flasë pak me mamin e me babi të s'kam folë fare! O, Lena! Lene! E sa të mbyllë kamerë, anë të më thëpë Pse hargjove që të le? Tani benzin! Jo me të athe më tani, pse hargjove këtë le? Edhe... Më pizkoj një mushkon. Jo. Ma pizkoj një mushkon. Jo, zema, nuk ishte mushkon. Qar ishte? Ishte... Qen pipistrel. Qen pipistrel? Qen... Si qëtë pipistrelo në Shqip? Nuk e kam i den fare. E didin qar është pipistrelo. Ajo i gjoja që fluturon në atën që i ka veshët këshu, që është i zezë e fluturon në atën... Po, shembulli Batmanit. Bravo, shembulli Batmanit. Nuk e di si... Si mund quhet? Do pes mamin tani që do thot... He, po më pjet para se të thua gjëra në video që nuk e din që... Ashtë si mi që fluturon. Bravo, neve e themi qenin tona shtu. Qen pipistrelot, që i ka ato veshët si pipistrelot. Tani, ora, ka vajtur në vjetë, do flasë me prindrit që s'kam falur fare dhe... Pas taj do mblet pak të gjërat edhe... Una do ledzoj? Lene mo, këtë do ledzoj. Milo është ndë që po të shmendet, po hanë shtë gjërat. Po jam intelektual, una për këtë mësio dhe ti mujmo. Po. Se me? Po pra. Se jam i menqur? Po. Budal në ke? Jo. E pak të në dje, ti? Do t'ja 5 euro më për t'ik në kamerën. Që më bane reklamë të mija.
prit veshëve, këto që t'ja tregoj. T'ja tregoj. Ti gëzosh, ti gëzosh. Grazie, të pëlqejnë? Ha, po jeta. Ha, daj, vërtet, tani deri. Shumë po thash, i kisha përdorë edhe unë këto. Më të bukura janë ato se Stan Smith 100 euro, kupton? Jo, vërtet, nuk janë shumë të bukura, vërtet tani, ha. Po pare janë të bukura janë, ti gëzosh. Me gjithë shpirt po ta them. Po aman, mos blej për ja 2 vjetë. 7 më? 7. Ti, që të kupton të shkrijet kjo nga poshtë? Ja, ti lymë të zezë, pas taj kur... Priste, si t'ju marrë tani, t'ja u të regoj. Shkoni? Priste, është mirë ande që po... Këta janë kuckat, këta janë kuckat. Shkoni se kam kam rëngë. Këta janë kuckat, këta. Kështu është jetë me një qënë. Kështu. Këta janë këtë skatë. Tu, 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 tu. Mirë më njës. Êshtë dita tjetër. Êshtë... Më njës. Më njës shumë nuk është se u zjova në Zora Milun si gjithmonë, përva një kafe me Clyde-in. Po isha shumë këshu, po më zinë të gjojnë përëndaj nuk mora kamera në vete. Edhe tani që i ku kledi në punë, mora laptopin edhe ulla të ledzoj komente të uajat e video fundit që vura. Video e fundit që kam vërë nështë një fund vjave të mërshme për Clyde-in, që unë vajtë të bëra shopping. Edhe të djelen i ledzoj komente të uaja, po normalisht të djelen jemi jashtë, mund të bëj një vlog tjetër, jemi duke gjyruar një video, jemi me shoqeri ose me familjen. Dhe me thënë është dita që jemi me njerës, jemi pak rumuj. I ledzoj mesajet gjithmon edhe në atë moment, por të hënën, marrë laptopin këtu, edhe i ledzoj me qëtësin time, edhe kam shumë kënaqësi kur i ledzoj këshu me qëtësin time. Pra ndoj të një dhe i ledzoj, edhe dhe i përgjyshëm komenteve tuaja. Tani që po ledzoj mesajet, si fillimi keni shkruajtur shumë persona që mos digjoj komentet negative dhe ajo është që bej nuk i digjoj komentet negative, dhe ajo është dhe shatë të ndaj me juve këte gjatë se me bërë shumë për shtypje, nuk i di negativiteti që ka njerëzit që do në të nëzirën për jashtë, nuk i di përse, nuk e kuptoj, në basi vetë ju e kuptoj, nuk e kuptoj këte gjatë, por... Nuk egzistojnë veç këta njerës të kanalim, egzistojnë edhe ata njerës që më mbështesin tepër, më mbështesin si në fillim, si është Viola. Viola? Të cilën e kam vërtet brenda në zemër, është vajza që më ka hapur edhe një fanpage në Instagram, që është fanpage im i parë, edhe është diçka shumë e rëndësishme për mua, edhe është diçka shumë e madhe për mua, sepse është në procedurë që... Do ko që ta bësh këtë gjë dhe do vërtet dëshirë, edhe nuk me ndoja, vërtet nuk e me ndoja që do arrija në këtë pikë që një njeri do mere i ka shumë e mua, edhe është diçka shumë e madhe, e di e thash prapë, po vërtet është ka shumë rëndësi për mua kjo gjë, sepse që Viola hargjon ko për mua edhe meret me mua është një diçka shumë wow, asi... Sikur është një pjesëtar familje tani, flasëm, më bëjmë pyetje, më mbështetë, gjithmon ka një diçka të bukur të thotë për mua, edhe më ndiqte që në fillim, që okej, akoma jam në fillim, s'kam do me thënë 7-8 muaj që po e bej këtë gjë, por nuk me ndoja kur që daria ka që shpet në këto pikë, do me thënë, a edhe pak edhe arin jemi subscriber edhe jam këshu, wow, qërë pëndot, që edhi nuk është asgjë, po për mua është, gjdoj gjaj në këtë moment. Edhe, do përshëndesh Blertën, qao Blertën nga Durësi, do përshëndesh Blertën, nuk e di po jenë nga Durësi, po user në me ke Blerta Durës, këshu që supozoj që ose jeton atje, ose jenë nga Durësi, edhe Blerta gjithmon më lenë komente pozitive, gjithmon, nuk egziston një video që mos ketë komentuar, edhe është shumë, shumë vajze e mbën, edhe bravo ju qoftë juve, gjithë juve njerëze që jeni njerëz të mirë, jo veç që më komentoni mua, që besoj që i komentoni të tjerëve mire, vërtet, mos komentoni keqë, nuk është diçka e bukur, po nuk i pëlqeni diçka, thjesht lereni, lereni të kaloj, mos e shifni, mos e ndiqeni, thjesht mos komentoni negativ. Thank you.
now Celine is the queen. I love you back. Edini që kam shumë ko pa ju thënë, të shkoni të më bëni follow në Instagram. Të shkoni të më bëni follow në Instagram, që janë shumë ka ju që nuk më keni bërë. Te angela.colli, që të rritë mi edhe atje, edhe mund të flasëm edhe atje, edhe mund të shkoni story të mija. Kaq. Kaq. Nuk e se mund bëni të që kam të e për më Instagram, po pse jo? Sot ka një koq shumë të keqë, që... Shumë e keqe, edhe nuk e kuptoj pse kjo gjë tani kjo situatë. Prisni t'ju tregoj pak, prisni, ja? Shukoni sa keqe është, ja është. Ka rënë shi gjithë ditën. Nuk po bja koma, po ka rënë shi gjithë ditën. Pak të mpa mirë është e bukur. E kjo, jam una. Tutu! Una, me tripodin, me kamera e lartë, që të bëjë këta kam. Këta kam. Hajde more quno, gushën si pulumbo, ta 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 ta. Ta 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 ta, e pije me karar, se të bon zarar. Pije me karar, se të bon zarar. Turururururu. Që li djeka? Asë një. Më ka hypë psikopatia në kokë, që jam vetë, s'kam qërë të bëjë një shpje, kur s'ke që të bëshë në shpje, që i ke bërë punët njërë në tjetër, e që të bëshë me? Duhet të bëjë pak një shpulli me orizë. Oh, ose ti thimë Clyde i tamë McDonald's. I dhe me mirë kërë. E dimi qërë them të bëjë tani, të provoj këta nga ki, kolip volume, që mora që javën e kaluar, që të vlogu e kaluar, edhe se kam provuar akoma. Edhe, pse blim po nuk e provon, my friend? E la të provojmë bashkë. Qërë ka brenda e thotë këtu? A, e ka të shkrytur edhe në greqisht. Thotë që jep vitamina edhe e formon buzët, e duke den më shumë gjyrë. Gjyrë. Është këshu brenda, e bardhë, e bukur e si packaging. Është transparente. Edhe ka këte, këshu. Mërë una këte. Shumë naturale. E bëra pisi, kisha ven lipozane dhe harova. Këshu i bëjë gjithmonë gjërat e mija, sa e hapa. Si duket ju, mu ben buzët më të ndaja? Nuk ben buzët më ndaja, nuk aset i frynë, thjesht i jep një efekt natural, këshu shkëllqimi që mua më pëlqen tepër, tepër më pëlqen, e mund të veshe si për buskuqit, këtë përdorë qërë dolloj në gjyre do t'i edhe ven edhe këta nga sipër, që normalit dhe ben i pis, po unë e bera që ta një pis, këshu që nuk më intereson të përbajt më shumë pisë, edhe mund të përdojnë edhe këshu vetë, edhe mund të jetë shumë e bukuret që të bërë një fotografi në detë, që duke në buzë shumë naturale me po nuk ka kiko në Shqipëri. Shumë keqë kjo gjë që s'ka kiko në Shqipëri, duhet vi kiko në Shqipëri, pësi mund s'ket kiko në Shqipëri, është markë shumë ekonomike dhe ka gjëra vërtet shumë të mira. Por, po vajtët një uthtim në Itali, në Greqi nuk ka kiko, do një vend që ka kiko mund të shkoni të vizitoni të mirë, tani që ka skonto, kiko i bën gjërat. Vërtet shkoj edhe marë eyelinerin tim që e përdorve që aty nga 7 euro e gjej tani 3 euro, 3 euro e gjysë, shkoj e marë 2-3 i kem gjithë vitin, mos kem nevoj fare. Ja vlenë, ose po vajti një person që një ifni, mund t'i kërkonit ju sjell diçka, mund t'u hyni të sajt e kikus, të shifni qardoni, t'i thonit ju sjell diçka. E dini që po ndjetani që pësikur po djek pak. Po djek pak këtu, të këta dy pjesët. Se, jo shumë që po di, a, po më ndjek, po, po e ndjek, e dini si kur ka menta, si kur ka mente që të freskon e tjepat e freskin, jo djegje, po të si tip freskije, nuk e di as vetë qërë po them, po, e lezeqme. E dini qërë do bej, që do vi Clyde nga puna, do mërë në telefon, që të pjes, po do hajmë McDonald's, apo
Do e marr, ok, do e marr edhe ta dëgjoni. E sigur do më thot që ti bej mishpule, që shkon për vrapa i tani edhe do në të heq barkun për dasmë, dhe do bëhet i bukur. Nuk e ngre. E të i them pas e gajti shumë vo nuk më nuk, tani nuk ben, nuk bëhet mishpulles tani. Nuk e ngriti. Kur të marrësh, zdo të ngre unë nga i nati. Kotë, s'ka lidhje që jenë punë. Edhe, në që nuk kam qartë të bëj, do ju të regoj të sa gjarat të tjera që kam marrë. Se gjithmonë kam gjarat ju të regoj, se ble shumë. Edhe, më shkroj të Klajdi. Më shkroj të në messengeri, nuk më ngre telefonin, prap do i bje. Ju do i them të më marrë a i. Se pasaj thot isha me këta, isha me ata gjasme. Dini qërë ka marrë, atërëm, ka marrë për dasmën, që është në 12 gusht. Ka marrë këto tatuajet këtu, që natën para dasmës do bëj bachelor, me shoqet e mija. Nuk do bëjmë kushe diqar, nuk kam organizuar diqka. Do janë ngre. Buri, pëse s'ma ngrite? Në me drejtojnë me njëra përsa. Mos më rej mua! Kam një pyetje shumë të rëndësishme. Duhet të më përgjigjesh tamam. E kam frikë. Se do më thamë se do më kërkosh në lekë, do harxojmë lekë. E mirë ben që ke frikë, po nej, se nuk është për këta tani. Tani, digjo, dënë mishpule me oriz, apo dënë McDonald's? E shpirt, e shpirt. McDonald's don. Mishpule me oriz. E daj! Mishpule me oriz. Po ndo McDonald's? McDonald's në kam. E daj, pëse se ben për mua sot? E, tre ishi da hajze, ma po po së ndoshem prap, unë në veqë... Për mi me ha salati! E mija, i këm hanë McDonald's. Qa për kogë? Gracie, jeta! Po, grazie leksin. Mos falë këshu. Qumë pa i dëkatë. Hai, mi. Qa. Na. Se të bon zulum, e pije me karar. Se të bon zarar. Pse me shfikësu, nuk e di qa psikopatia më ka kapur. Nuk e di. Edhe për jësoshem, do bëj bachelor me shoqet. Që nuk kam organizuar diçka, nuk e di ku do shkojmë, po thjesht do dalim të kërcejmë, të pijmë ndaj Red Bull, se unë alkohol nuk pi, po Red Bullin e pi. Edhe mora këto tatuazhet këtu, që shkruajnë Bright Team, ka shumë, cop, ka këto, ka dhe këto. Ne, si nuk është që do i përdorim të gjitha, po diçka shumë e vogël që thjesht do isha ta bëj për veten time. Edhe për shoqet. Po të t'i gjejmë në Shqipëri edhe ato që vjen këshu, e shkruajmë Bright edhe Bright Team, do i marrë edhe ato me shumë mundësi. Po, këto i mora në eBay me 5 euro, jo në eBay, në Amazon me 5 euro, që i lashë në funde dhe eBay do 2 muaj, e tani unë s'kam 2 muaj që t'pres, që eBay i kam të lira gjerët. Edhe disha t'marrë edhe ato që vjen këshu, po ja të ishin 12-13 euro edhe tani thash ja vlen për një nat që do i vesh, nuk e ti. Nesë, këta e ka marrë nga eBay, maksimum 2 euro e ka marrë. Edhe është kjo copa që është këshu tyll i bardh, që është presoj të duket këtë tyll i bardh, është tyll i bardh edhe shumë i gjatë, shumë i gjatë, ja nuk mbaron, shumë i gjatë. Edhe këta duha të vetë, të volina që do ullëm unë me Klajdin në dasëm, po do jetë ajo tavolina që duat, se akoma nuk e kam të sigur, po do jetë ajo tavolina që duat, duat ave këte, edhe duat ve ca lulka, ca qerin, që e dini qarë. Pajta në Shqiprin, edhe pyeta për zbukurimin e salës, edhe desha të bëjë si zbukurim veç tavolinën time të Klajdit, se tavolinat e njerëzve, atje ku do e bëjmë në vedasmen, i kishin
pjatat, gotat, pirunat, gjithë setet i kishin shumë të bukur, edhe nuk isha nevoj, nuk ishin nevoj. Po tavolina e çiftit të mbëlqeve shumë se ishte në ato që përdornin deri tani pak më të vjetra si stile dhe nuk e desha. Por unë nuk jam një rob që çmendem për organizimin, që o, po s'do jetë kështu, o, bo, çfarë do bëj. Nuk janë gjëra që më interesojnë. Mua më intereson të kursejsa më shumë lekë, se ato lekë do më duhen që të blej shtëpinë nesër pasnesër, kjo është më e rëndësishme për mua. E di që nuk ju interesojnë gjithë këto gjëra, po unë doja të them barabartë se nuk kam çfarë të bëj. Edhe vajta pyeta për zbukurimin e tavolinës të çiftit, edhe më than që për një tavolinë dy karrige që do më sjellën për një natë, edhe do më vënë ca gjëra aty, ca qeri, një të këtil edhe celule që mund t'i shkoj t'i marrë vete dhe t'i ve, duan 600 euro. 600 euro. Edhe unë isha, what bitch? What? 600 euro? Shkoj e blej tavolin marmari, mermeri, nuk e di si quhet, mermeri me 8 karige e marrë me 600 euro. Jo për një natë. Edhe kështu që vajtat e restoranti më thanë që e kanë atë tavolinën që unë dua, që ata që kisha parë që dua, e prandaj porosita këtë t'jave, lulet barabar do i marrë vetë, qërin t'i marrë vetë, edhe do e bëj një lojë ështu si e kisha parë, po jo me 600 euro. Në pafshme dhe kjo, edhe këta edhe këtë mora në Amazon, e mora 25 euro për la bellezza di Dio, do me them për bukurit zotit e për këthyre nga shqiptarët një Itali. Edhe është kjo këtu që në italisht quhet vestaglia, nuk e di si quhet tani në Shqip, që e vesh si për, nuk e do ja u tregoj të veshur se e di në Shqipen e qajën. E shkruan këtu bright to be, që amon bright to be, është e bardh, edhe ka edhe këtu bright to be, edhe duhet ta laj, edhe do i laj, thjesht. Nuk e di pse se kam larë akoma, nuk kam një justifikim mjaftuaj shumë të mirë. Po, këta mora 25 euro se që thash të provoj që t'ja u tregoj. Është kështu, duket. Qarë duket? Është kështu nga mrapa. Edhe është kështu nga para. Edhe lidet karipin atyja që e lidë në mes. Edhe të ta nga qishtën. Ja, është ka këto. Që kështu se kam veshur tani, kështu si e kam të veshur tani këta, dukem si infermiere, nuk duket si, po nejse, do e bëjmë të funksionoj, kjo është, edhe, bra, nuk e di si doja u bëjt të duket ta mam nga mrapa, nuk e di që a jam duke bërë, duket. Ja, kështu bëjt të bëjt. Turp. Turp.